me shtete të tilla të cilat udhhiqen me mendsinë e Putinit, siç është edhe vetë Serbia që udhhiqet nga një ish ministri Miloševićit, duhet gjuhë e qartë, duhen veprime të qarta. Edhe vetë marrveshja e fundit që Serbia nënshkroi me Rusin për ta për t'i përcaktuar vijat e politikës së saj të jashtme në fakt në bashkëpunim me Rusin dhe jo me Bashkimin Evropian, është një mesazh i qartë se Serbia nuk është e interesuar që të kontriboj për paqe dhe stabilitet në rajon, po, apo të antarsohet në Bashkimin Evropian. Po, zotin Gjela, se ne diskutojmë edhe gjatë kohës që ndjekim kronikat. Cila është pyetja? Çfarë mendoni për deklarimet që ka bërë Vjosa Osmani? Beogradi nuk e do paqen, thot. Po, Beogradi mira ka, ajo nuk e një, nuk... Kuptohet që Amerikanë nuk janë bashkëpunues në politikë me ta. Do më thënë, nuk e konsiderojnë partner politikë, e konsiderojnë njerës që po i mbrojnë. Dhe kort jemi ata flasin që duan. Por nuk flasin kundër interesi shqiptar që kanë. Vë, unë nuk i marë për, nuk i marë si analist politikanët. Politikanët ruajnë pushtet në tyre. E kanë me popullin. Ta një vim të gjëndë reale. Gjëndë reale është kjo që thamë, që Kosova, gjënë që themi gjë, kush merë Balkanin përëndimor, fiton luftën me Rusin. Këtu është qëndra, kjo është favorin tonë. Po ku e kemi ne, ku e kemi ne defektin, ose dopsin, të korupcioni? Pa eliminuar korupcionin, nuk është se jemi të rezikuar, por nuk mund të ketë investime. Qoftë për luftë, qoftë për paqe. Se është korupcioni në këmë. Tani, do t'a eliminoj politika amerikane, ashtu si që ka thënë, do t'a fshi korupcionin, do filloj spaku arestet, a është në qështë tjetër, që ne po e presim. Por, ajo që është e vërtet është kjo, sot në luftën me Rusin, Balkani përëndimor është të thëmë rakilit. Pra ndaj vjenë Rusia këtu, Rusin e ke prezen, unë abite me ju. Ajo denoncova unë që ishën në qadër, ishën 270 ushtarak rusë, a doli ambasadori mbas një muaj, dy muaj, frize e broskula. Në një unë kështë të dhënë. Por, zbëjnë do të gjë, pse, se është prezenca amerikane e shumë e fortë. I ditë gjitha. Pra, që është e qëndronë që? Pyetja që ngrihet mbas kësaj është kjo. Pse janë gjithë to, sepse kjo është thëmë rakitit. Mbani më nga unë dhe ne kemi në favor. Ky është favori madhë ju në historik, po që së shkapur sot, ta dini, është kapur që në vitin 1911, e para e kapi Austro-Hungaria, se ajo në formoj, pse e konceptoj që këtu do jetë qëndra e konfliktit me atere që e bashkim sovjetik. Dakord jemi? Kurse, aktualisht, kjo loj politike vjoj të drejtoj nga shtetet bashkuarët e Amerikës, sepse Austro-Hungaria ra. Edhe politika amerikane është në të njëjtin sensë. Pse, se është kjo arsua, nuk është dëshirë humane, është ekuilibri botërar, është në Balkanin përëndimor, dije i kjo, vazhdimisht dhe gjatë gjithë historisë, edhe Turqia e kishte në planin e saj, edhe Rusia e kishte në planin e saj, edhe luftat rusa-turke. Po, pra, kjo njëj, po sot është më avancuar se teknologjia e luftës është më përpara, shumë më përpara. Bë, por të dy këto vënde janë në proteksion amerikan. Në qofë se, po e përsëris përse dyti, në qofë se do tentoj drejt Kosovës Serbia, Kosova të shkoj deri nishë, bajnë më nga unë. Jeni dakord me zotin Gjela këtu? Është, do më nga gjdo, në momentin kur je, kur forca është në kraun tënë dhe kur je më në fund me të fortit, pa më fitim tarë, së kërë gjdo luft, vjenë, jo për të dëmtuar, por për të zbadhuar, dhe si teritor dhe si kërëndës. Kështu e kuptojnë atë që thotë Ngjela, në lidhe me hipotezën që Serbia mund të sulmoj Kosovën. Praktikisht, sa më shumë agresivitet ka patur nga Lindja drejt botës shqiptare, përflasim në këtë fund shekull, aq më shumë ne kemi përfituar, sepse më në fund kemi qenë në krahun e fitimtarë dhe jo tumësit. Nuk kemi qenë në kraun e humzve si në luftët i botërore, nuk kemi qenë në kraun e humzve si në kohën e luftës fëtot, pra me ishë bashkimin sovjetik.
thjesht një saktësim që në vitin 1911 kur Viena dhe Austria merr me pavarësinë e Shqipërisë, Bashkimi Sovjetik s'kishte lindur akoma, po një lapsus se vogël. Nëse ajo vazhdoi më tutje pa. Rusia, Rusia ishte. Kadoria Carisë Rusë. Po konflikti më i madh pastaj lindi nga 18 andej. Po patjetër. Po në këtë kohë ishte Austro-Hungaria. Mirë. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, do të kthehemi pas hapësirës publicitare të flasim për Shqipërinë, sa përgatitur është Shqipëria gjithsesi në rast se përfshihet në këtë luftë të tretë, po përpara sa bëjmë këtë, do doja të ndiqnim një tjetër material të përgatitur nga Ishela Boksi, që na tregon parashikimin e frikshëm të një eksperti ushtarak për fatin e Putinit.